Mirëmëngjes, Flor. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe për ju në studio dhe për të gjithë teleshikuesit. Urime të të marsin, Flor, njerë. Urime. Se ka dikush që thotë se pranoj urimin, se për mu gjithë mërë është të mars, po obligim qytetar është me urusët. Mundet me thonë, Flora, edhe nuk ma uroj agrunë. Edhe nuk ma uroj, prandaj, po. Urime për gjitha grat, për gjitha nënat. Pa tjetër. Flor, aktualisht aplikacioni po na thot që është 3 gradë Celsius, më ulta 1, më e larta 10. Sa qëndron ky parashikim? Po. Po, Delfina, sot është prapartë të mbaj më të kryesisht i vranët dhe në disa pjesë të vendit do të ketë rreshje shiu. Temperaturat minimale do të lëvizin nga -3 deri në 0 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale do të arrijnë në 10 gradë Celsius. Temperatura maksimale me 10 gradë Celsius do të arrijë në Prizren dhe në Gjakov. Në kryeqytet, temperatura maksimale për ditën e sotme do të arrijë në 9 gradë Celsius. Temperatura njëjtë do të jetë edhe në Gjilan, në Ferizaj, në Mitrovic dhe në Malishev. Në Pej dhe Istok, temperatura maksimale për ditën e sotme do të arrijë në 8 grad Celsius, ndërsa në Dragash temperatura maksimale për ditën e sotme do të shënoj 5 grad Celsius. Kjo është edhe parashikimi i motit për ditën e sotme, e thatë edhe jo që mëngjesi është me i freskët, krasuar edhe me ditët më herët, mirë po e ka këto për para pranverës, duhet ta kemi këtë freskin, të mos largohemi me njëherë nga dimrin e verë me temperaturat larta. Më lëdimri, a kalimi prej stinë në stinë. Që umësum kesh kure, keshim javën e kaluar, ose një dy javën gati të kaluara, që temperatura minimali ishte dheri në 6-8 grada, dhe më thonë tash po e vrejmë që në këtë javë ka është një javë me ndryshime, edhe temperaturat që kanë rënë, edhe kur ishte edhe në 0 grad duke ta, edhe në minus, a e patëm një dit, a ishte ti Vlora në Dragash, duke të patëm minus 2 grad. Mirë, a kemi në gjarje të ditës, Florë, që i latinat të nxarët, aktivitetet kryesore që jam para parë për sotë? Po, po, agronë, kemi një mëri nxarëtjes që do të zhvillohen gjatë ditës së sotme. Nxarëja parë fillon në orën 10. Institutet Demokratikë Kosovës lanson studimin e sistemit të integritetit kombëtar i njohur si NIS. Folës do tjetë edhe drejtori i Transparency International, Daniel Erikson. Një nxarëje tjetër, pashtu në orën 10, Agencia Statistikave të Kosovës mban konferencë për medje me rastën e hapjes e fushatës për komunikim dhe sensibilizim për regjistrimin e popullësisë, ekonomive familjare dhe banisave në Kosovë. Komisioni Pavarur i Medjave do të mbaj konferencë për media ku do të bëj publikime në web faqes Regjistri Përgjithshëm të Medjave në Kosovë. Edhe kjo ngjarje do të zhvillohet në orën 10. Në orën 10 pashtu edhe një ngjarje tjetër, Universiteti i Prishtinës së Bashku me zyrën për Këshillim Gjinor të KFOR-it organizon konferencën me temën Investo në Arsimim, Investo në Gra. Instituti Shkencor Kosovaro Suedez mban konferencën me temën Gruaja dhe Paqja, merë pjesë edhe ambasadori Suedis Jonas Westerlund. Ngjarja zhvillohet në orën 10 tek Fakulteti Juridik në Prishtinë. Në orën 12 kolektivi Marshojmë Sfestojmë organizojnë marshin tradicional për 8 mars me thirrje për barazi dhe drejtësi për gratë, nisja nga sheshi Zahir Pajaziti deri te ndërtesa e qeverisë. Në orën 14 zëvendës kryeministra për çështjet e pakicave dhe të drejtat e njeriut Emilia Regjepi, me rastin e 8 marsi, ditës ndërkombëtare të gruas, organizon fest të veçantë, në cilën do të marrin pjesë me shumë se 400 gra nga të gjitha komunitetet e komunës e Prizrenit, përfaqësues të organizatave të shoqërisë civile dhe përfaqësues politik. Këto janë edhe ngjarjet kryesore që do të zhvillohen gjatë ditës së sotme. Po, Flora. Faleminderit, Flora. Mirë, Flora, faleminderit shumë. Do të takohemi me Florën edhe me një intervist tjetër, apo jo? Pas pak, po. Pas pak minutash. E përmendu edhe si nxarje. Po, sigurisht, të flasim për konferencen rajonale, Gruaja dhe Paqja. Që e përmendu edhe si nxarje e ditës që kam e u organizu sot. Mirë, Flor, shihemi pas pak, pra, gjithë mirë atër. Po, shihemi.